Përshëndetje, përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se erdhët në Golden Truth Tarot. Për para se të filloj videon për sot, unë jam shumë e lumtur dhe shumë entuziaste të prezentoj për para jush orakullin e kristaleve, orakulli i parë dhe i vetëm në treg në gjuhën Shqipe. Orakullin e kristaleve së bashku me tarot e para shqiptare mund t'i gjeni në website-in tim në www.goldentruthtarot.com, në amazon.com dhe në etsy.com. Dërgesat bën në të gjitha vendet e botës. Por, dua që t'ju tregoj se si duket, shumë shpejt, se si duket orakulli i kristaleve. Kjo është pjesa e parë, kjo është pjesa e pasme e pakos. Brenda do t'ju gjeni 48 letra dhe kur hapet pakoja, shikoni, ti je thesari më i çmuar. Dua që gjithmonë ta mbani mend këtë mesazh që ti je thesari më me vlerë dhe më i çmuar. Dhe kur shikoni pakon e letrave, janë 48 letra me mesazhe spirituale që do t'ju ndihmojnë dhe do t'ju udhëzojnë në momente që keni nevojë për një lexim. Kështu duken letrat. Kjo është pjesa e pasme e letrave dhe pjesa me blu anash. Bluja është ngjyra që lidhet me energjinë femërore, me natën, me ujin, me energjinë femërore, prandaj edhe e kam zgjedhur për letrat. Dhe siç e shikoni, letra ka gurin ose kristalin, ka simbolin astrologjik, se cila letër që lidhet me këtë gur, me këtë kristal, ka emrin në shqip, emrin në anglisht dhe gjithashtu edhe mesazhin, domethënë se cila letër. Me gjithashtu do të merrni edhe një libër të vogël me 62 fletë që ju shpjegon me detaje se si ti lexoni vetë letrat e orakullit, si edhe kuptimin që ka secili gur, secili kristal, çfarë domethënie ka, kur duhet ta përdorni. Prandaj, nëse nuk je e interesuar ose interesuar për pjesën e parashikimit, por ke kuriozitet për kristale, do të dish cili gur të ndihmon për të tërhequr para ose sukses, ose kush të ndihmon për dashurinë, për arsye të tjera, do të marrësh më tepër informacion. Orakulli i kristaleve të ndihmon shumë në këtë aspekt, sepse të jep shumë dije, është se të kesh një libër të vogël me informacion të përmbledhur rreth gurëve dhe kristaleve, 48 gurë dhe kristale që janë kryesore më të rëndësishëm. Dhe gjithashtu edhe sigurisht letrat e orakullit bashkë me tarot do t'i gjeni tek website-i edhe njerë në Amazon dhe në Etsy. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Tani, le të kalojmë tek video. Faleminderit. Tani, le të fillojmë me parashikimin e muajt nëntor për shenjën e dashit. Desh në javën e parë të nëntorit, nëse jeni në pritje që të finalizoni një çështje nga ana ligjore, dokumenta, çështje që kanë të bëjnë me shtetin apo aplikime që mund të keni në shtet që janë pezull, kështu që do të ju vonohen, do të keni vonesa, do të keni një situatë me burokracira ku mund t'ju dalin edhe hapa të tjerë që nuk i kishit menduar, duhet mbarosh edhe këtë derisa të presësh edhe një muaj, të presësh edhe një aplikim tjetër derisa të realizohet. Por duhet të tregoheni të qetë dhe të duruar, sepse është një situatë që sa do të mundohesh, duhet pa tjetër të shkosh me sistemin, me halkat e sistemit deri në fund, nuk ke mundësi që ta përshpejtosh ose të luftosh në këtë rast me këtë pushtet që është kaq i fuqishëm. Për të tjerë, shikoj një person, sidomos ata që punojnë ose kanë një epror, dikë që ka shenjën ashendente ose shenjën e diellit në binjak, në peshore ose në ujor. Ky është një person që është goxha tiran në mënyrën se si vepron, në mënyrën se si drejton, në kokëfortësinë që ka, në mënyrën si i menaxhon gjërat dhe mund të keni një përballje ku thoni shikoj se mund ta bëjmë këtë ndryshe, mund të bëjmë një procesin e punës mund ta menaxhojmë në një formë tjetër, e do të kapeni dhe do të jetë goxha i ashpër dhe goxha i prerë me ju që jo kështu si them unë, kështu si dua unë, kështu si e mendoj unë edhe kaq.
Për të tjerë mund të jetë edhe një person i familjes, një person që është i madh në moshë, një person që ka autoritet dhe keni parë gjithmonë me autoritet, mund të jetë babai, mund të jetë një person tjetër, siç thashë i madh në moshë që e keni admiruar dhe ndoshta më përpara edhe shpesh i keni marrë mendim në shumë gjëra, por në këtë rast nuk bini dakord me njëri tjetrin. Nuk bini dakord sepse ju e shikoni komplet në një formë tjetër, personi e shikon komplet në një formë tjetër dhe mund të jetë një situatë e tillë ku ju po arrini në pavarësinë tuaj të plot si individ, si të rritur dhe kjo nuk i pëlqen këtij personi sepse i duket sikur po del pak nga po e humb vet atë pushtetin që ka dhe kjo ndodh zakonisht edhe në aspektin psikologjik mes meshkujve në familje, sidomos mes djalit edhe babait, kur djali arrin në një moshë madhore, nëse ka parë babain gjithmonë me një sy autoriteti dhe tani kalon që shtërsisht i pavarur, mund të jetë edhe në rolin vajza me nënën ose vajza me babain. Në të dyja rastet, pra kur fëmia arrin atë fazën që është komplet i pavarur ndaj prindrit, në njëherë kanë të vështirë të pranojnë këtë pjesë, të pranojnë që mund të bërë sjelljet e tua, që nuk ndikojnë do të mund të këty, dhe nuk janë shumë të logjikshëm, sepse është e kthyer si energji e më tregon që nuk po e sheh me atë gjakftotësinë, me atë anën racionale që po vërtet i ke të drejtë në gjërat që po kërkon, po e shikojnë më tepër me atë pjesën emocionale që nuk janë më personi i familjes, që lider i familjes, personi që drejton dhe që të tjerët e dëgjojnë dhe bien dakord. Por është diçka që ju keni të drejtë që këmbgulni, ju vetë e dini që kjo është gjë e duhur, vendimi i duhur që po merrni. Disa persona mund t'ju kthejnë shpinën gjatë periudhës së nëntorit. Desh do të ndiheni vetëm, sidomos edhe në javën e dytë, nëse këtë situatë keni në aspektin e punës, do të shikoni që edhe kolektivi, duke kaluar pak edhe në një rol servilizmi, do të bashkohen sigurisht me eprorin, do të bien dakord për çdo gjë dhe do të kthejnë shpinën ndaj jush, do të tregohen shumë më të ftohtë, më të distancuar. Për të tjerë, kjo situatë mund të ketë të bëjë me persona të rrethit shoqëror që keni menduar se janë miq, po kanë qenë miq pra që kosa kanë pas interes tek ju, kanë pas nevojë tek ju. Tani që ju doni të shkëputeni, doni të bëni diçka tjetër, doni të jeni më të pavarur, doni të fokusoheni më tepër tek vetja juaj dhe të bëni një gjë që ata nuk e kuptojnë ose nuk ju duket si zgjedhje dur, tani do të jenë shumë më të ftohtë, shumë më të tërhequr, shumë më të distancuar. Në javën e tretë do tjetë një javë ku ju shikoj pak të mërzitur, sëpse do t'keni dhe ato pikpyetjet që apo bëj zjedhjen e duhur. Të gjithë njerëzit me janë këthyër kunder, si janë dakord me atë që unë po bëj, kam gelur vetëm, a jam në rrugën e duhur apo jo. Pra, në ndjesin emocionale që keni me shpirt është një zjedhje që është që ju e dëshëroni, është diçka që ju vërtet e doni, është për të mirën tuaj, por reagimi të tjerëve ju bën përshtypje dhe do të ndikoj tek ju nga ana emocionale, por shikoj që kjo është një dhuratë, është mirë që po e ndiqni këtë gjë dhe që po këmgullni që ta realizoni, sepse është vërtet një dhuratë e hynore, sa është ajo dëshira që e keni pasur prej kohësh, është ajo mundësia që e keni pritur që po vjen dhe shumë shpejt do ta kuptoni që po ka qenë vendimi i duhur që pavarësisht se ndonjëherë edhe sprovohemi, fati, Zoti, universi na sprovon ndonjëherë kur e duam shumë diçka për të parë se sa jemi të gatshëm që ta çojmë deri në fund, që ta realizojmë, ndonjëherë të sjell një lloj testi, le të themi një lloj provimi që duhet ta kalosh. Dhe në këtë rast provimi është ky, pra njerëzit e tjerë nuk janë dakord me ty, të kthejnë shpinën, je vetëm, tani ti do të marrësh parasysh çfarë të thonë të tjerët apo do të dëgjosh intuitën tënde, ndjesinë tënde, dëshirën tënde dhe ta çosh
ta çosh deri në fund. Kështu që kjo pjesa e vetmisë, po është mund të keni ato momente që janë më së normali, çdo person i kalon, po në bie të përgjithshme është më mirë që ta kaloni në një formë pozitive, thoni unë nuk jam kur vetëm, pavarësisht se këto persona ndoshta largohen, njerëz të tjerë që janë më pozitive dhe që përshtaten më tepër me ciklin tim të ri do të vinë në jetën time dhe prisni sepse në javën e fundit shikoj që do të gëzoheni shumë dhe do të jeni shumë të kënaqur që u treguat të duruar dhe e realizuat se do të merrni një përgjigje që do të jetë shumë shumë pozitive. Nënta më tregon për plotësim i nga ana personale, kjo është një arritje e madhe për ju. Ky është një sukses shumë i madh për ju nga ana personale, nga dëshirat, nga ëndrat, nga pasionet, nga gjërat që ju i keni dashur që t'i realizoni. Prandaj prisni, ju thash prisni këto momentet e mërzisë, gjithçka e kalojni lehtë, mendoni për çfarë do ndërtoni, mendoni për të ardhmen dhe pse jo bëni edhe pak egoist, mendoni dhe për veten. Ndonjëherë njerëzit kanë tendencën të marrin dhe marrëdhënie të tilla që nuk japin, vetëm presin që të marrin prej teje, janë ato ato marrëdhënie që të boshatisin, janë ato marrëdhënie që të lodhin, janë ato marrëdhënie që të mundojnë më shumë. Mendoje veten, jo më kot është edhe simboli i kupave, sepse ne si njerëz jemi uji, 70-75% e trupit ton përbëhet nga uji. Prandaj mendoje trupin tënd, qenjen tënde si njeri, mendoje si një gotë me ujë. Nëse vjen dikush edhe pi nga jo gotë, vjen një person tjetër, pi prap, çfarë ngelet? Boshatiset gota, pra ti si person boshatisesh. Nëse nga ana tjetër ke njerëz që edhe marrin prej teje, po edhe t'japin, edhe vinë t'japin dashuri, t'japin kohën e tyre, t'japin ndihmë kur ti ke nevojë, mund të jetë në forma nga më të ndryshme, po t'japin ujë, po e them në kuptimin më të përgjithshëm, japin, hedhin përsëri ujë në gotën tënde, atëherë ti ndihesh mirë, ndihesh plotësuar. Po nëse kanë qenë persona që gjithmonë kanë marrë, është më mirë që janë larguar, që të vinë njerëz të tjerë që të jenë vërtet që edhe të t'japin, jo vetëm të marrin prej teje. Dhe nga orakulli i kristaleve, mesazhi për muajin nëntor është kemi gurin e syrit të tigrit, që është edhe guri i guximit, i kurajës, dhe thot, fokusohu tek qëllimet e tua dhe mos lejo askënd të dekurajoj. Pra mesazhi është shumë i fort, shumë kuptim plot, fokusohuni me një shikim lazer, mund të them, në këtë synim që keni, në këtë dëshirë dhe mos lejoni të tjerët që t'ju dekurajojnë, sepse është një test për të parë se sa shumë ti do që ta realizosh këtë situatë, që ta bësh këtë ëndër realitet. Nëse keni mundësi që ta gjeni sigur syrin e tigrit, ose tiger's eye që njihet në anglisht, merrni, mbajeni me vete në formën e një byzylyku, në formën e një varseje, në formën ndoshta edhe një gurë të vogël nëse i gjeni, sepse është një gurë shumë i mirë që të ndihmon në situata ndryshimi, transformimi për të dhënë guxim, për të dhënë motivim, është mjaft pozitiv në këtë drejtim. Edhe për njerëzit e lindur dhe në vitin mund të jesh dash, po ke lindur në vitin e tigrit. Okay, kërkoni në Google sipas astrologjisë kineze kush janë datat, vitet e tigrit. Okay, dhe kjo do t'ju ndihmojë si mesazh ekstra. Ok, ju falenderoj, miqtë e mi, uroj gjithë të mirat, nëse ju pëlqeu ky leximi, lutëm shpërndajeni edhe me familjarë dhe miqtë të tjerë dhe bashkë të dëgjohemi në videon e radhës. Mirupafshim!